Përshëndetje, përshëndetje dashumish, takohemi së bashku këtë mesditje, jemi me Pagjurën këtu në Report TV, ku mesditën e sotme do të sillim në fokus historinë e Juliana Hoxhës, një 6-vjeçare e cila dyshohet se u rrëmbye pikërisht marsin e vitit 1992 këtu në kryeqytet. Kanë kaluar shumë vite, 30 vite dhe ende familja nëna e saj nuk mësoi asgjë për fatin e të bijës. Do ta sillim në fokus të histori pasi gjatë kohës që kemi nxjerr pasaportën e Juliana Hoxhës kanë mbritur disa telefonata, informacione që ne dyshojmë se tashmë na shapur një rrugë, një dritë jeshile se ku mund të kërkojmë dhe të zbardhim të vërtetën 30 vjeçare për vogëlushen asaj kohe, pasi nëse Juliana Hoxha është shëndoshë mirë, është gjallë, ajo sot i bie të jetë plot 36 vjeç. Me mua në studio është nëna e saj, Valentina Hoxha, dhe unë e përshëndes. Përshëndetje zonja Valentina dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjetë. Urim për emisionin. Jemi së bashku në këtë studio. Dhe kemi vendosur që mesditën e sotme të sillim në fokus historinë e vajzës tuaj, Juliana. Dhe ndërkohë mban në duar dy fotot që të kanë mbetur si kujtim nga Juliana. Po, i ruaj si kujtim. Mistim, sepse kam 30 vjetë që lotët e mia nuk kam përshkuar dhe nëse së rreshtu nëse kërkuari. Nuk kam që të themë, kam bërë përpjeket e mia sinën, kam shenë trokitur në çdo derë, kam trokitur në çdo shu, po rezultati nuk është as pak i mirë. E dashur Valentina, vajza juaj doli mëngjesin e 12 marsit të vitit 1992 për të bler... Të Llombacën. Të Llombacën. Po. Dhe u pa nga banorët e zonës se një makinë, tip Benz, ku brënda ishin disa persona, por ka qenë dhe një grua e cila është identifikuar nga banorët e zonës, që ka zbritur nga makina dhe ka marë vajzën tuaj. Po. Më pas, kjo makinë është larguar në drejtim të paditur, dhe prej ati momenti ju nuk keni asnjë lajmë për vajzën. Asnjë shenjë, asnjë lajmë, asnjë... Për momentën u ngrita dhe kërkova, shkova deri tek spitali, si thash mos e ka shtypur ndaj një dhe e ka çuar. I kam bërë vetë dyert e spitalit, por mjerisht nuk kam gjetur gjë. Ndërsa të Llombacja që vajza juaj kishte bler, u gjet, sepse tek lagja u ju banoni. Sepse e kanë gjetur banorët, fëmijët në kush e ka gjetur, ma kanë sjellë, ishin nga përpjeket e saj që të shpëton dhe nga dorë të Llombacja kishte rënë në shesh edhe ma sollën në shtëpi. Deri vogën e kam pas të Llombacën, po pas të... Në fakt, për ngjarjen e Juliana Hoxhës kanë shkruar shumë gazetarë. Shumë gazetarë kanë shkruar. Janë bërë shumë emisione televizive. Po. Janë bërë kërkime nga ana e policisë, por nuk është gjetur. Kërkime gazetarë kanë shkruar, qoftë gazetarë shqiptarë, qoftë gazetarë të mediave të huaja. Sidomos gazeta Mezzogiorno e aso kohë. Mediat italiane. Mediat italiane, gazeta Mezzogiorno e asaj kohë, sot gazeta shqiptare. Kanë shkruar shumë edhe gazeta shqiptare, gazetat. E vërtet, e vërtet, dhe pronari i medjes Report TV, pikërisht në ato vite, ka bërë shkrime për Juliana Hoxhën. Ne e risjellim në fokus pas 30 viteve në emisionin Pagjurm, për gjithë ata që nuk e njohin historinë e Juliana Hoxhës, ne kemi përgatitur një material, do e ndjekim në këto momente dhe rikthehemi në studio pasi ditën e sotme në nësë Julianës, zonjës Valentina, do t'i komunikojmë informacione, informacione që kanë bëritur dhe unë pres pas pak në studion time të hyjë një zonjë, një dëshmitare, e cila do rrëfej një ngjarje që dyshon se ka lidhje me Juliana Hoxhën. Kronika dhe rikthehemi. Historia Julianës së vogël ngjan me atë të Bleonës, një histori e cila trumbeton edhe sot si mjaft histori të rëmbimit të fëmijëve në Shqipëri. Koha ndryshon, vendi, por jo mosha. Juliana Hoxha, sikundër Bleona ishte një 6-vjeçare e mitur aso kohe, kur u zhduk pa lënë gjurmë ende edhe sot. 12 mars i vitit 1992, do të ishte një ditë e zezë për familjen Hoxha, kur paraditen e asaj dite, Juliana do të dilte për të blerë dy tullumbac. Për vete dhe vëllain e saj. Gjithçka ka ndodhur në lagjën tuaj, pranë shtëpisë. Po, po. Ka qenë më sakt ai dyqan me banesën tuaj? Po, po them asnjë 100 metra nuk ka. Asnjë 100 metër. Asnjë 100 metër. Dhe në këto 100 metra është rrëmbyer vajza, e cila po kthehesh në shtëpi, të luante me vëllain e saj. Por si duket nga përpjekja që ka bërë ajo në momentin kur ashtu, njëra nga ato llombase që ka rënë në shish edhe ma kanë prur fëmit e lagjës, ma kanë prur në shtëpi.
pra një nga të humbacet është gjetur. Ishte një realiteti trisht për të, edhe jo një ëndër si kjo. Ma kur? Questi palloncini che vedi, molte volte sfuggono dalle mani dei bambini e salgono in alto, tanto in alto sino a raggiungere gli angeli del cielo. E lassù, oltre le nuvole, raccontano tutto quanto accade sulla terra. Shtëpia e familjes Hoxha ndodhet në afërsi të spitalit pediatrik të Tiranës. Vajza e vogël u nis me para në dorë dhe është drejtuar për në kioskun e lagjes. Pasi ka bler tullumbacët, ajo është nisur për në drejtim të banesës. Nga një dëshmitare mësohet se vajzës së vogël i është afruar një makinë tip Benz me derën e hapur. Sipas po të njëjtës dëshmitare, është parë që nga makina të zbriste një femër bjonde që ka zgjatur duart dhe ka rrëmbyer Julianën. Si arritët ta zbulonit që vajza u rrëmbyer? Po sepse mbas disa ditësh kur tek shtëpia ime hynin e dilnin edhe ashtu, vjen dy gra dhe thonë që neve ke, njëra nga këto tha, unë e kam parë nga dritarja që e rrëmbeu që e kishte një vajzë, një vajzë ta pridore. Po njërë thoshte 12, njërë thoshte 20, po unë nuk e pashë mirë sepse isha në katin e 5, por tha vajzën e vogël tha njofta shumë mirë tha. Që ishte vajza jote, më thama, por atë tjetërën, thama, nuk e pash mirë. Ngjarja ka ndodhur në orën 11 të paradites, çfarë nuk dyshuat në atë kohë? Po, dyshuam shumë. Valentina, por kjo zonë që u dha këtë informacionin, që kishte parë vajzën tuaj me një tjetër person që në polici ka mohuar moshën, ose më sakt ka thënë 12 vjeç, ndërkohë që ju ka thënë ka qenë diku te 20-at, ka qenë bionde, ajo jo vetëm që ka qenë me vajzën tuaj përdore, por e ka futur dhe një makinë, një makinë tip Benz në atë kohë. Një makinë që pastaj Benz i kuq ka qenë. Benz i kuq, iku në drejtim të paditur. Dhe s'dihet asgjë për fatin e Julianës. Jo. Një histori e trajtuar edhe më parë në media. Kjo ka qenë pak a shumë. Skena e rrëmbimit me mënyrën se si është përshkruar nga e vetmja dëshmitare në atë kohë. Dyshimet janë se në rrëmbimin e vajzës ka patur edhe bashkëpunëtor fqinj të familjes. Ju si familje dyshoni tek një fqinj. Dyshoni se ai mund të ketë gisht në zhdukjen e vajzës tuaj. Aty në të lagjin do në ka patur shumë nëshë, po kur i pyetëm neve ata personat, ata thanë që neve nuk meremi me punë kalamajsh. Edhe ata personat aty ka një kur që të gjithë. Nuk janë më, aty nuk ekzistojnë më, po oroj që tjetë më birësim, edhe jo për organet e trupit. Valentina, që fa ndjenë zemra juaj? Zemra ime thotë që... Ma thuj për herë që ajo është gjallë. Po, unë e ndjej që fëmija ime është gjallë, po unë... Kushtë e di ku do jetë e izoluar ndo në një vënd, ose... Dora që e ka marë mund të ta majtë izoluar, nuk di që të dhe. Është historia e Juliana Hoxhës, dashurmiqë, që dyshohet se u rrëmbye mëngjesin e 12 marsit të vitit 1992 në kryeqytet këtu në Tiranë. Dashur Valentina, ka kaluar shumë vite dhe nuk janë pak, janë 30 vite. Gjatë kësaj kohe ka ndodhur shumë, domethënë, baba Julianës, bashkëshorti im, nga humbi jetën. Me brengën për vajzën. Me brengën e vajzës, domethënë që nuk e pari me sy. Bëm 13 vjetë që kështë larguar nga kjo jetë, me brengën e në zemër, me shpirtin në plagosur për humbjen e fëmisë. Vllai Julianës sot është bërë bapë me fëmi, po prapa, në më thënë, nuk e heqë. Ju jeni nëna e dy fëmive, e një djali që jetoni sot së bashku me djali dhe Julianën, që e humbët në moshën 6 vjeçare. Dhe nuk mësuat asë një informacion, asë një detaj, dhe nuk djetë që ndodhi me fatin e saj. Nuk djetë me fatin e saj. Nuk djetë se kuj, në qësë është gjallë, e uroj me zëmërën e nënës, ku doj që tjetë, ku doj që tjetë, tjetë mirë, vetë mështë e sajën, qësë ka kryuar familjen, gëzof tjetën e lumëtur, po ta këthet e njëherë kokën më rapa. Unë këtë i themë, Julianës. Dashur Valentina, do shta e ketë vështirë dhe unë e kuptoj. Ju e një nënë që keni 30 vite që vetëm lotoni, sa herë që kujtoni vajzën tuaj Julianën,
Por do kujtojmë bashk 12 marsin e vitit 1992. Një ditë që... Ka ngelur në kujtesën ti me si ditë e zëz. Ka ngelur në kujtesën e gjithë, jo vetëm mua, pa gjithë, gjithë retit familjar. Gjithë kush më ka njoftur, më njofin e të gjithë më pyesin. Sa herë që këtë dalë në rrugë, do ma bëjnë e në pyetje, do dalë një të thotë që qa bëre për fëmin tënë. Edhe së dhe kësaj dite, vazhdojnë të pyesin, vazhdojnë të pyesin. Nëse ke gjetur Julianën apo jo. Unë kam bërë shumë intervista, qoftë në gazetar të uj, qoftë në gazetar shqiptar. Kam bërë intervista në Veraj Treshin, e cila është transmitor në përmjet televizionit të asaj kohë. Edhe kjo intervista është transmituar dhe në Itali, edhe në vëndet e tjera. Rezultati gjithmonë është negativ. Dhe kuptoj, s'keni marrë asnjë përgjigje deri më sot. Ju keni bërë denoncime? Po, po. Denoncime e kam bërë kudo, unë kam vizituar edhe me disa, sepse unë kam punu fabrikë puzëve, edhe me punoj si me pronarët e fabrikës në atjetën të shu, edhe më kam thënë që do interesojemi, janë në shumë, për gjithmonë prapë. Prokuroria e kam bëllur dosje në rrët vitit 2002, mos gaboj, e ke aty do më ndimosh pikërisht me këtë dokument. Përëmbimin e shtetasës Juliana Gani Hoxha, vërtetojmë se në datën 4.11.2002, Prokuroria pranë gjukatës së shkallës së parë në Tiran, ka regjistruar procedimi penal numër 2152 për veprën penale të rëmbimit të personit të parashikuar në nenin dhe kodin të Republikës Shqipërisë. Nga studimi materialeve, rezulton se në datën 12 mars të vitit 1992, rrethorës 11 në rrugën Kongresi Manastirit, në afërsi të palatit 46 fraksioni në qytetin e Tiranës, nga persona të pa identifikuar është rëmbyer fëmia e mitur Juliana Hoxha e bija e Ganiut dhe e Valentinës, e datë lindjes 25/9/1985, banuese në adresën e si për përmendur më lartë. Me qënë se gjatë zhvillimit të hetimeve nuk është bërë mundur gjetja e personit të rëmbyer të Juliana Hoxhës dhe zbulimi autorve të kësaj ngjarje, Prokuroria në datën 31 mars të vitit 2003 ka bërë pezullimin e hetimeve. Ndërkohë vazhdoni të trokisin në përdyer të ndryshme dhe unë të besoj. Të besoj... Në vitin 2020, po. Në familjen tonë, në më thënë, brënda vitit 3 herë kanë ardhur edhe kanë pyetur. Kush ka ardhur? Jo jemi policia kriminale, jo jemi në dëshu, dhe kanë ardhur kanë pyetur, do më thënë që që keni bërë juve? Edhe unë i përgjigja, kur s'keni bërë gjë juve si shtetë, qërë do bëjë unë një dëshu? Unë kam... Pra, flasim se në vitin 2020, për para 2 viteve, policia ka ardhur 3 herë në banesën të uaj. Dhe në 2021 kanë ardhur, për përsëri kanë ardhur, edhe ka në biles njëri më kërkoj një foto të vajzës, i adhash, edhe tha keni bërgje, jojtën, atër e tha në shkruaj këtu, tha që nuk dhe shro. Se përse i kishtë atë në të, ato bëjmë punën e tyre. E qartë, ndoshta në një informacion dhe një gjë për të verifikuar edhe nga ana uniformave blu. E qartë, do kujtojmë bashkë e dashur Valentina 12 marsin e vitin 1992. Vajza ishte në klasë parë? Jo, nuk ishte në shkollë fare. Ende, nuk ishte në shkollë. Ishte në Kopës. Po, se sa për ishte mbushur 6 vjetë, që kuptoj, po? Edhe, po pikër ishte, kisha një dy ditë që nuk e kisha shurë, sepse kisha qikësi pa qefë edhe nuk e kisha shurë. Djali për bënde detyrat, edhe për momentin mbaron edhe doli. Djali ishte më i madhë, mor, se Juliana, po? Ishte më i madhë, djali edhe ishte në klasë të parë, djali. Një vit i bjetë ke qenë më i madhë, po? Një vit e gjusë. Po? Edhe, kjo doli, të mirët e to lëmbatëse, më kërkoj, legë, i thash, që do blesh, do blesh, i thash, dy të lëmbatëse. Edhe ati ku ka vajtu të këshqitësja atje, i ka thëm, jef dy të lëmbatëse, një për vete, një për lalin. Për të vlajnë. Sepse ishte vogële dhe shu i thëriste lali. Mirë po, të lëmbatësit i ka marë ndorë, se ka pohuar vetë shqitësja që ja ka më dhe me dorën ti me dy të lëmbatëse. Po. Nga rruga, nga që ka dalë nga kioska, dhe ka arpa në shtëpi, i ka në zënë rrugën, një dorë e zënë... Sa largë, ka qënë a i dyqan me banisë të duaj? 50 metra. Ka qënë hafër? Po. Një dorë e zënë ka dalë nga makina, ajo si duket nga përpjekja, për të mësë ashtu, të lëmatë se ti ka nërën në shesh,
Tollë mbacit kanë, sepse kanë sjellë vetë banorët edhe fëmijët ma kanë sjellë tollë mbacit në shtëpi. Ja tollë mbacit që kishe Juliana në barë, tollë mbacit e barë. Ja të ditë e më nuk është... Je ngritëm pastaj bëm ato. Valentina, këtë ngjarje e pan disa banor të zonës që më pas kur ju keni bërë denoncimin në policinë atë kohë, keni bërë. Kanë qenë edhe dëshmitarët që kanë treguar se kanë parë një makinë tip Benz, kanë dhënë ngjyrën që makina ka qenë ngjyrë kuqe, ka qenë brenda një femër, kanë arritur ta identifikojnë, e cila ka dalë dhe ka marrë Julianën dhe më pas e ka hipur në makinë. Kjo makinë është larguar me shpejtësi dhe drejtimi është i paditur. Dëshmitarët të cilët ti i ke fqin, i ke banor të zonës. E, për kërë e kanë pyetur në polici, po? Ajo, dhe më thënë, personja që më këtë di jeton, apo si jeton më të ashtë nuk e di. Zonja që ka dhe ndëshmina atë vite, qartë, po? Që ka dhe ndëshmina atje. Filoj, kërë e kanë pyetur në... Policia, po? Policia njërë thoshte 12, njërë thoshte 19, dhe më thënë, moshën e reale nuk e përsakton të edot. Sepse thoshte që unë e kam parë nga kati 5 dhe nuk e kam parë mirë. Edhe nuk i vura rëndësitha sepse ta mendova ta se mos ishte nga një fisi... Po, familjar që e qartë. Nga një fisi, sepse nga që jam një bandxhije, mendoja ta ishte ajo se mos ishte nga një fisi im. Po, kur e pa pastaja që... Por a e ka daluar qartë që ishte Juliana, vajza, vajza që ka ipu në atë makinë. Po, për vajzën po. Po, po, po dorën e zesi që e pa, ajo dora kriminale që mund të quhet... E qartë. Që e rëmbeu vajzën? Që e rëmbeu vajzën, kër e ka pyetë policia që qëfar mund që mund të kishte... Rafërstisht ta persona, po? Edhe e tha, jo 19, jo ishte 12, jo shumë, jo po nuk e pash mirë, jo me ndova se mos e kishte nda një dhe shumë. Pasta, kër e mori vesh që u bë bujo e madhe, që fillon të vinde policia, e fillon të vinde në dëmëtën që për të pyetur këshu, atër e mbas 3-4 dita, 5, mund të smaj mund të mirë. E qartë. Atere ka ardhur në shtëpi edhe ma ka dhënë këtë informacion. Ka ardhur vetë? Po, ka ardhur të dyja nën e Bibiles kanë qënë, ka ardhur vetë në shtëpi, e ma ka dhënë këtë mirë dhe shu, dhe këtë denoncim pas taja, im shoqë edhe dhe shu, kanë vajtuar e kanë... Në policie. E kanë denoncuar në policie. E kanë thirur zonjën, atje, jo për ishte 12, jo për ishte 19, jo për... Filojt, në më thënë të... U trëmpë. U trëmpë edhe filojt të nga tronë të... Dëshmi që ajo... Dëshmi në jetë. Edhe sot e kësaj dite, ka ngellu 5 lukë kërë ashtu. Ju njësët kërkimet në teren, ti më të rëgove pak më parë që në momenti që vajza nuk u këthyve në shtëpi, ti me njëherë shkove në spital, dhe kontrolove dhomat e pediatrisë. Edhe unë ngrita se vajti ora 12:30 edhe unë ngrita që të kërkoj e vajzën. Që nuk po kthehesh, po? Që po kthehesh. Se thash, fëmijë, ta ushqeje edhe ta në shu. Unë ngrita kërkova, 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 ndi, pyta në përkomshin, pyta në më thënë ato... Që kush e kishte parë? Kush e kishte parë, kërkova në të këshoqet e saja, në shu, mendova sepse ishte edhe kohë si tranzicion... E qartë, viti 1992. Ishte kohë tranzicioni. Dhe me ndonë dhe tashme se ka shtypër në ima, ose shu dhe ka manë njerë e ka të shuar në spital, shkova drejte në spital. Si të me dha zoti fuqinë, më thënë, për momenti, ka ma për dyrët e spitalit, sa një infermeri doli aty, ta që kërkon ti, më thënë mua. I thë shumë këtu këtu, i thë shumë, jo, ta të vrarë sot të nëjnëve, nuk kemi patur. Nuk kam bëritur, e qartë. Me ndonë dhe tashme, mos ka hipur trendi, nga që shkojshë aqë shpesh në naime, pasaj më thanë, më qetësuan që trenistat kanë qenë në grevë. Dhe nuk ka pasur atë ditë. Nuk ka pasur qarkullim në trenin atë ditë, po? Dhe atëre pasaj filluan kërkimet në organet policore, organet përkatëse. Kemi lajmëruar në të gjitha këto, në dëshu, por... Përfundimi nuk është edhe sot se kësaj ditë është... Ndërkohë që vajza juaj u rrumbyve, dhe kjo gjë mund të themi u faktua në atë kohë, edhe vetë policia nisi hetimet në vitin 1992, por nuk arriti dot kur të identifikonte makinën dhe personat që ndodheshin atë Benz me ngjyrë të kuqe që rrumbyen vajzën tuaj. Fillimisht u dyshua se ndoshta mund kishte kaluar në tokën greke,
në mënyrë ilegale. Sepse dhe kufiri grek atëherë i ka qenë i hapur, mund të themi edhe për në Itali, nuk e di, po mendova thash mos e ka marrë njëri me makinë dhe ka kaluar në tokën greke, se thash shikoa ishte tranzicion dhe më të kishte kaluar. Mund të kishin kaluar me makinë. E qartë, mund të kishte kaluar kufiri në mënyrë ilegale. Në mënyrë ilegale, po. Ndërkohë, e dashur Valentina, normalisht ju nuk e dini kush janë personat që e rëmbyen në vajzën tuaj, se po ta dini nuk do ishit në këtë studio, por a keni ju dyshime se kush mund ta ketë bërë këtë krim? E dashur Odetë, në dyshimet janë, por si që thate edhe ju më përpara, dhe në shu që kanë kaluar 30 vjetë. Ndosha, a i që përshëmë mund të dyshoj unë, mund të jetë larguar nga kjo botë, ashtu si që është larguar dhe baba Julianës. E qartë. Mund të jetë përshëmë, mund të mos jetë këtu, mund të jetë larguar në për shtetet fqinë, sepse emigracioni ka filluar që në 92-shën dhe vazhdojnë edhe sot e kësaj dite. Por ju keni dyshime si nënë se kush mund të jetë rëmbysi i vajzës tuaj, që mund t'jenë banorë që mund t'i kesh afër vëndit ku jeton, mund t'jenë brënda gjakut, ju vetë qëfar dyshoni? Një pa njohur nuk erdi rasësisht, mendoj unë, në lagjën tuaj dhe pa Julianën dhe e mori. E thënkon e luftës... Nëse është bërë kjo rëmbim, është studuar mirë kjo situatë, besoj. Pa tjetër, gjdo gjë ka patur... Po s'pate një kalauz që i themi në një fjale. Të kuftoj. Po s'pate kalauz, asë një gjë nuk bëhet. Asë një gjë nuk bëhet. Po që ka qenë studuar dhe më përpara, a i fëmi ka qenë studuar. Në momentin që ti pate këto dyshime, i ke denoncuar ndë njëherë këto emra në polici? Po, po. A janë thëritur këta persona nga policia? Më kanë thirë të policia, edhe i kam bërë ato, i kam dhënë deklarat, do me thënë, atje, ka që një zotni atje, i kam parashtruar të gjitha, i kam bajtu shënim të gjitha me fotografi me të gjitha, kam bushur ato fletët e tia, për fundimi, as kanë thirë njëri dhe as kanë bërë njëri. Sepse ose do jenë kërcënuar nga anë e tyre, ose kanë bërë dëmë të vetëm atë punën sa për të thënë që janë eve morëm një. Unë besoju se ti si nën, gjatë këtyre viteve, këta njerëz i ke monitoruar, një interesuar, për të zbuluar në një të vërtetë. Se ti e ke një dyshim, nuk të abim publik emrin, ju e thatë që a i person mund t'i të larguar tashmë nga kjo jetë, ndoshta nuk ndodhet në Shqipëri, nuk kemi pse të bëjmë akuzat të drejtë për drejta në një emision dhe të përmendim emrat, por ju e keni një emër në mendje që e dyshoni fort se ai mund të jetë rëmbysi i vajzës tuaj. Ju e keni monitoruar gjatë viteve, jeni interesuar për të, a keni mundur do të zbuloni ndë një detaj që të përfërsohet më shumë ai dyshimi juaj? Detajet edhe mund t'i këtë përforsojmë, për përderi sa ta janë mund t'i janë mundet, se thamë dhe njerë që... Dyshime janë, e kuptoj. Jo, disa mund t'i janë larguar dhe nga kjo botë, disa janë emigracion. Pra, janë disa që ju dyshoni, ka që një grupë. Po, disa mund t'i janë dhe më thënë, jo, për shumë, themi për Valin, për shumë që e ka marë Valin, për Valin mund t'i janë larguar nga kjo botë, Valin mund t'i janë në emigracion. E qartë. Ama, dyshimet janë dhe sot e kse në mëndin time. Tek ata persona. Ata persona të cilët janë marë me gjërat e jashlishme në atë ko, nda ju e litin dhe dyshimi se ndoshta ata mund të kenë rëmbyer... Ata, më thënë, mund të kenë rëshu, sepse dhe një dorë që bëhet këtu, mund të bëhet edhe ndeja. Ata në qëfse kanë bërë këtë punë këtu, e qartë, e kuptoj. Mund të bëjnë edhe ndeja, ku janë. E dashur Valentina, në këto 30 vite, përveç dyshimeve që ju keni pasur, nuk po adin e thashe themeve, a kam mbritur ndonjë informacion në familjen tuaj? Unë kam bërë shumë intervista zonja Odeta, dhe ndërri intervista që kam bërë edhe me të zonja i datën të emisioni. Po, të njërës të humbur. Dhe njërës të humbur, këndi që në dhe juve prezentatë. Po. Zonja i da, dhe më thënë, thoshtë që jo është këtu, dhe më 3-4 variante, më dha. Jo, të e njëri dhe më thënë që jo është këtu, jo është atje, jo e kam birësuar, jo për dhe shu. Në përfundim dhe thoshtë që e kanë është martuar, po jo sa ti të është të zanë e në dovemi të shikoj, kur erdi përfundimi pasaj, jo ishte ajo, jo si me i fjalë, më doli në...
nuk kishte ndonjë informacion i saktë. Nuk kishte ndonjë informacion të. Se më kujtohet edhe mua ku kam punuar te njerëz të humbur që u dyshua fillimisht që Juliana. Bile se kisha më dhënë edhe adresën e një adresë. Unë të më cishte e saktë, po më dha një adresë. Një adresë i bësh fjalë për në Greqi, mos gaboj. Po, në Greqi, po. Po. Ju a mundet vetë në rrugë private ta verifikonit atë adresë greke? Jo, dhe ajre nuk mund të isha do dhe nuk e kam bërë këtë. Sepse edhe mua më kujtohet që në kohën kur zhvillosh emisioni njerëz të humbur, më bëriten informacione për Julianën, ku dyshoj se Juliana pasi ishte rëmbyer, ishte kaluar në shtetin grek, kaluar dhe ku ishte shitur në një familje greke dhe ishte bisuar shitur, më pas. Në informacionin që dyshua, por kjo informacion nuk u verifikua deri në fund. Një kjo, dhe e dyta, mas disa kohësh, pasaj e prap zonja i danë, më thiri në një zyrë, dikun, edhe tha, kemi tha dyshime tha, në Itali, i tha shive dyshimet e para i patët në Greqi, i thash më ka në keni dhe në 3-4 variante. Ta shitë kërkoni për në Itali, që fse keni një informacion të sakët, bujrë më thoni, i thash. Se njërë në Itali, njërë në Greqi, është i... Po ju mund të këtë kaluar nga Italia në Greqia në Itali, jo... Dhe... edhe kjo informacion, rapost. E qartë, e kuptoj. Rapost. Mund të vinë shumë informacione dhe asnjëri nuk mund të jetë i vërtet. Shumë informacione ka në, pa asnjë gjë reale nuk ka ardhur deri më sot. E dashur Valentina, unë të thërrita mes ditën e sotme që ti ishe në studion e emisionit pa gjurmë, pasi një zonjë pretendon se ka një informacion për vajzën tuaj. Një informacion që na ka shokuar të gjithëve kur e kemi të gjuar. Ajo vetëm pas pak do hyrë në studio, ju të da keni për balë, do flisni me të, ajo do të regoj atë që di, atë histori që ajo di, ju do i bëni pyetje, por ajo sot do nësili dhe një foto. Një foto të një vajze, që dyshohet se mund tjetë vajza juaj. Vetëm më premtoj që do jesh e qetë, nuk e dim nëse kjo histori ka lidhje 100% me Julianën dhe ajo mund tjetë vërtet Juliana Hoxha, por është rëndësishme ta dëgjojmë të dëshmi dhe të lutemi që tjetë një dëshmi e vërtet. Do zoti. Në ndjekim reklama da shumish dhe rikthemi në pjesën e dytë pasi edhe dëshmitarja ka mbritur në këtë momente më shkruan stafi në ambientet në hollin e Report TV, vetëm pas pak. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashurisë dhe po flasim për historinë e Juliana Hoxhës, 6-vjeçaria e cila u rëmbye në 12 mars të vitit 1992 në kryeqytet dhe dyshohet se u rëmbye nga një makinë tip Benz me ngjyrë të kuqe, pikërisht vetëm 50 metra larg banesës së saj, ndërkohë që vajza kishte dalë atë mëngjes për të blerë dy tullumbace të cilat u gjetën nga banorët e zonës dhe i u dorëzuan Valentinës nënës. E dashur Valentina, në fund të pjesës së parë të tregova që një zonjë na telefonoi. Një zonjë e cila na tregoi një histori dhe e dyshon se e falenderoj atë zonjën. Unë për të qenë transparente me ty dhe me publikun, fillimisht do të jap atë komunikim që ne kemi pasur në lidhje telefonike me këtë zonjë që na ka befasuar dhe jemi shokuar të gjithë teksa e dëgjuam. Dhe ndjekim të dyja, do kthehemi nga monitori dhe regjia do na ndihmoi pikërisht me dëshmin ose më sakt komunikimi që kemi patur me këtë zonjë e cila pretendon se Juliana Hoxha është gjallë, është shëndoshë mirë dhe jeton në shtetin grek. E ndjekim dhe rikthehemi. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Odeta jam. Jam duke fol? Jo, Odeta jam. Po, Odeta jam. Si jeni ju? Ma sqaro gjithë çfarë di ti për vajzën? Unë kam qenë ke 22 vjeqës, 22-23 vjeqës, dhe kam qenë në Seras të Greqisë. Dhe aty kam ndodhur një vdekje, që kam dhe këto ciganë, këshim rrasin tëtë, edhe njani që i vlajti personi që rishim në ke familja këtyre. Po? Dhe aty vjen e motra nga Ksanti, Ksanti, nga Ksanti, dhe këshim dhe të gocën nga drama i Ksanti, drama, po. Se ka vitin 192-shit, dhe vjen motra këtit pronaj që rishim neve nga drama. Ta ishin cigan? Po, cigan. Po? Dhe gosëm e kishim dhe 6 vjeqe,
Ishim dhe, ke i qumë, nga librazhi, si shmë tha goca, me i mërë Fredi. Po? Këshu nga tha goca, më thanë që është shqiptare, ishko i afrem gocës afër, po? Dhe të, si ke emrin, Juliana? Për nga je, nga Tirana, ta po më ka pru Gjargji Fredi këtu, momentalisht, vjen kjo ta Sula, po? Sula e të ka emrin kjo gruja që kishe bërë, dhe më vërtet, nuk e pun fare ti flasë shqip sa shqip, sa i ta se unë e kam blerë, kam vajzë, ta. Që vajtë me është me. Tani, më dëgjoj dashur, ti më ke nisur një foto, si është ajo sot, ku e ke gjetur atë foto? Më kam pru profilin sepse unë, me dajen, daje e që unë ajo të ashi që i kanë rritur, më kupton, më kam pru, më kam ko që i kërkoj profilin e sajtë. Po si, me si, qëfar është në Facebook, me qa emri? Është me Marina, ja do të bion profilin direkt të ashi ke ty. Po? Edhe e kiri shqiptare, për të tojt, plus ajo ka blerë dhe një shqiptare tjetë që nuk komunikon me familjen. Janë dy vajza shqiptare në atë dera. Edhe një ma përsa këto vëndi në Greqi, ku ndodhet kjo shtetase greke që ka blerë dy fëmi në Shqipëri, që rezultojnë të humbur? Në drama të dramë, quhet ai ajo zona si fshat. Më oriento pak me hartën, ku i bie në Greqi? I bie nga zona Serasit. Do me thënë... Selanik, Seras? A, në Selanik, nga Selanikut, e kuptova. Po, pa, nëse ne shkojmë, e gjejmë vajzën aty? Po, vajza është e martuar, ka tyra familje, dhe unë ja shpjegova ti daj sot që vajza nuk ka pse televizi nga vandi, thjesht nëse është ajo që mendojmë ne, që është ky emër që më ka thënë goca, i thash thjesht të flasim me nënën e vet, thashë nëna vet është shumë keq thashë. E kërkon ka vitë thashë. Fëmia është e vjedhme. Mund të takohemi një ditë nga këto ditë nga afër? Patjetër. Valentina, vetëm do t'jesh e fortë, sepse pas pak kjo zonë do hynë në studio dhe do më premtosh. Ne nuk e dim nëse bëhet fjalë 100% për Juliana Hoxhën, për vajzën tuaj, për kjo dëshmina ka tronditur të gjithve. Ju e dëgjuat që zonja na kishtë dërguar dhe një foto. Ne kemi një foto të kësaj vajze që është rëmbyer në Shqipëri, kur ka qenë vetëm 6 vjeç, dhe ka përfunduar në shtetin grek, në një familje greke. Por vazhdoj ta theksoj që ende nuk jemi të sigurt nëse bëhet fjalë për Juliana Hoxhën që kërkohet në studion e emisionit Pa Gjurmë, pra për vajzën tuaj Valentina, apo kemi të bëjmë me ndonjë fëmijë tjetër të rëmbyer në ato vite. Ne i kërkuam zonjës ta takonim nga afër, dhe ajo ishte e gatshme. Ndaj mes ditën e sotme unë e kam ftuar në program. Ajo ndodhet në fund të skenografisë. Regjia është munduar që të mbuloj imazhin e saj. Ti e ke përballë. Më lejo ta përshëndes dhe më pas do flasim të dyja. Përshëndetje zonjë. Përshëndetje. Unë të falenderoj që mes ditën e sotme ti pranove të vije fizikisht në studion e emisionit Pa Gjurmë dhe të kesh përballë edhe nënën e Juliana Hoxhës. Kënaqësia është e imja, duat bëjmë më të mirën. Na ke shokuar me atë dëshmi që ke dhënë. 92-shin unë kam qenë Greqi. Po. Dhe kam maj mëndë që ka qenë ata 12 shkurt, se kam dalë nga spitali, kam bërë një diçka që zartë të vogëlë. Dhe ndodhi një aksident Larisas të Greqisë dhe ishin tre nga dhëndi kur ja unë aty në Seras, në lagjën Meselongjia, Saranda, Ena, dhe një që në Selanik, ishim vrarë dhe arën dekor aty. Dhe gjatë homazhit që u ba, më thot ajo grekja që poria unë, që kjo goca është shqiptare. Edhe i afrojmë afër gocës, po goca është që nga fityra, po flokët i ka pak në gjata bishtalecka, nuk që ka qëtë shkurtra. Atëre të lutem, ti e ke monitorin, e shikonë, regjia të vendosi në monitori, lutem, Gabriel, foton e Juliana Hoxhës. Foton e Juliana Hoxhës, kur ka qenë 6 vjeç, atë foto që nëna... Po, kjo është, po flokët më të gjata. Atëre të lutem. Këtu është me madhe. Këtu, sa vjeç është? Këtu është, këtë 6 vjeç. 6 vjeç, kjo foto është një ndër fotot e fundit. Kjo është e fundit. Në fakt, cilësia kësaj foto nuk është e mirë. Nuk e di nëse mundem do të... Këtu është 5 vjeç.
Gabriel, po. Mundem të lëviz pak në studio dhe fotot që nëna ka në duar, tja ja pikëris dëshmitares për t'i par nga afer. Këto janë fotot e Julianës, mundim bash në duar dhe t'i shikosh ndërkoj që ne do diskutojmë të dyja së bashku, sepse në monitor ndoshta ka humbur cilësia e kësaj foto dhe kuptohet një foto e bardezi e cila është munduar nga ana e nënës të rregullohet, por nuk duke qartë imazhi i saj. Pra, ju i keni në duar tashmë fotot e Juliana Hoxhës. Unë them 99%, 100% janë ema dënesë. E qartë. Loku nuk i ka të shkurtra, i kishte më të gjata se këto që ka këtu. Jo, ja, ajo ka qenë kacurelse. Sa i ka patur flokë? Ka pasur kapura të zonjë. I kishin bërë dy bishtaleca zonjë. Kur e keni parë juve? Po. Dy bishtar mosh e keni parë juve? Unë kam qenë 92 në Greqi. Atëherë të specifikojmë... Shkurt, mas 12 shkurtit ka qenë, datës e majmë... Atëherë të specifikojmë ditë shka. Juliana Hoxha është rëmbyer në 12 mars të vitit 1992. Ne nuk e dim nëse ajo ka kaluar në Greqi, nuk e dim edhe nëse ka kaluar në çfarë date mund ketë mbritur, por ti mban mend që pas datës 12 shkurt ti ke qenë në Greqi të vitit 1992. Dhe për shkak të një aksidenti që ndodhi, ti u vendoste në një fshat, na i përcakto dhe vendodhjen ku e ke parë? Unë kam parë Seras. Në Seras të Greqisë. Në lagjen me thellon Gjio Saranda Ena. Është një fshat që është afër Selanikut. Po. Mos gaboj. Ti ishe në atë fshat për problemet e tua të familjes dhe aty gjatë kohës që ke qënë ke mësuar se ishte një vajzë shqiptare. Një vajzë shqiptare vogël, na i tërgoj historinë. Buri im punon të këky Kristo. Po, shtetas grek. Grek dhe apsodonim Maqi i Fritshin. Po. Daja i gocës. Daja i gocës. I bjem daja birsusi nësa ta e kanë birsuar. Po, po. Dhe vlaja ti të diqë. Dhe nga drama greqisë, ashtu që e nëmrat, vjen dhe motra, tit Sula, ta Sula, po Sula shkurt. Po. Edhe më thot kjo Kristina, më thot mu që, dhe gjo, ajo goca është shqiptare, thashë me tërmante ke, po, foli e foli, si që kanë këto që mene me lafe, dhe shko i afrojmë gotës, po. Ishin vesh me robar i gjeshkash. Po pse, ata ishin cigan? Po. Po? Ishin për dy bishtaleca, dhe i këtu i vinin, edhe i thash, pe nga je, nga Tirana, tha, si e kemin, më tha, jo Juliana komplet, po Juli, tha. Juli? Po. Kështë të rritë i shkurt vajza? Juli, po? Po, edhe, thash, po kushtë të sotit këtu? Po, a i gjagjim, tha, më tha, tha, tu që jam babi jo, tha, e kështë e mërin Fredin, tha, nga Librazhi. Ndalojmë pak të lutem, ndalojmë pak, sepse është e rëndësishme këtë detaj që ti sa po the në këto momente, një person me emri Fredi nga Librazhdi. Nga Librazhdi. Do ndalosh për pak sekonda. E dashur, Valentina, ju njini ndo një person që mban emri Fredi? Jo. Nuk njini. Nuk e dinë se të kujtohet, shkurtin e vitit 2019, ti ke qenë në këtë studio. Po. Të kujtohet një zonjë që në ka dhe një dëshmi për një djal nga Librazhdi që dyshorë se kishtë rëmbjur vajzën tuaj? Nuk të kujtohet. Do të japim në këtë momente. Do mundohet të regjia të më bëj gati dëshmin e shkurtit të vitit 2019 për ta lidhur me dëshmitaren që kemi në studio, e cila tregon se vajzën 6-vjeçare që takoi në Greqi, që dyshon se është Juliana, sepse i ka thënë vetë që quhet Juli, ishte nga Tirana, e kishte marrë një person nga Librazhdi me emri Fredi. Dhe unë e lidh këtë ngjarje me dëshmin e vitit 2019 që mbriti në studion e emisionit Pa Gjurm, ku një zonjë na tregoi se një person nga Librazhdi ka rëmbyer një vajzë në Tiranë. Dhe e ndjekim të dëshmi dhe rikthehemi për të vazhduar me dëshmitaren, se të tjera detaje ajo do zbuloj këtë mesditë. Në 92-shin ishte data 13, 14, 15, të kishte 2-3 ditë që kishte humbur vajza. Po ta tregojun të siç ma ka treguar zonja, sa ajo nuk jeton në Shqipëri. Ka qenë infermire ajo dhe ka vdekur ka 7 vjetë. Ajo zonja ajo e dinte fjetën 5. Ky djali që ka rëbyrë këtë vajzën e quen... Ky është me originë nga Korqa, nga Zvarishti Korqës, po ka kohë që ka të kështë e rëdhën dhe brashtë ky djali. Edhe dhjo të shi, do la unë për palatit, nga ora 9 të qupër që kuaj më dyqanë, jem nga Librazhdi. Edhe do li kjo zonja,
Ramet Pasu se është vdekur, ishte e reja, jo, po ishte infermire. Edhe, si u gëvide, si në si gratë, më ku më dëgjanë. Kaloj i ati të djallit, atë e quhe... Edhe i ku kyqet dhe i pikafe në lokal. Sa, më tha, kjo mua Ramet Pasu, sa, s'kanë dhe tuq s'kanë, sa. Djallit tia, sa, rëmbeu një vajzë, sa, në Tiranë, sa. Edhe mbajti një natë, sa, në hotelin e minirës të pilin pomporës, në atë kohë në prins. Po? Me gjithë një grua, sa, ajo grua ja sa të prins, sa, me një makin të kuqe, sa. Si që tregon të mamaja atë natë, kërë tregon të ajo unë qanja, ajo e tregon të unë qanja, shte pas televizorit. Edhe, këtë informacione din shumë njërës, po kanë frikë për atë djani që ajo si të mërqme. Sa vjetë i vjetë jetë kërë? Si të të themon, dhe vjetë ajo. Mi pesu vjetë dhe të vjetë ajo. E kishte marrë këtë bajzën dhe kishte marrë të një natë në hotel. Atyre të punëtorëve ishin dhe punëtorë atje, ka plot punëtorë për prezi që këshin që në atë kohë gazetat e këshin vjerë këtë bajzën. Edhe këtë djallin e që marrë në burkë në librasht, jati e kështë në vjerë, se jati ishte spiunja saj kohë. Po në burkë në që kishtë rënë? Për këtë punë e këshin marrë dhe një natë në librasht. Një natë për e kështë në vjerë jati. E kështë në vjerë jati se kështë mua betë me taj. Kjo të ashtë si që ma të regoj mua më këmbë aty sa vajtë më dëgjanë këtë vajzën. Dhe kjo shkonte e vinde në Greqi në atë kohë më se shkonin. Pas një kohë e këtë djali, pas një kohë, erdi me një makinë, kjo që nuk e këshën para, shë makinë në njërë, në një makinë të madhe të bukur. Më qëfar nuk sëllë këtë djali. Pati një grekë, kjo punante në Greqi, në verjet grekisë. Pati një grekë, e mbajti një 3-4 neta të greku në aty më shtëpi, e burra, i burra, ma i mund tishte të 5 vjetat në atë kohë. Si ma së dhana dhe, thoshin, është i pasur për shka fëmi, thoshin. Po më shimë të aty, se në atë kohë, asë unë spitim, ku i dinim këto gjora, se bonin e që me ndime kishin të keqër. Ta shi, bleu shtëpi në po gradit, pas një kohë, ishte i martuar, kishte një djallë, atë djallin një aqushin, një aqushin, gruan një aqushin, po unë date grua, sa i si vajtjen po gradit. Grua i arrimi një fshat të librajtit, të japit e në vend të latit e samës. Kështë ashtë i vjetë, ka marrë informacion unë, vjetë kjo pas ardhur në Tiranë. Dhe në qëfar flitësh në ato ko? Atë gjotë ashtë i, në atë ko nuk flisim se kush fliste në shpirt, kush fliste në atë ko, vetë me këtë zonjën unë. Atë e dinin në përrejnjë se nashu, për nuk flisim të atje, se aju ishte të mërsh, aj të vrejt, aj të djek me shpirt, në atë ko, për të ashtë, nuk e di se si është ma. Edhe mua, kjo ma tha 100% kjo zonjë, se kjo ishte qupët e përrejnjë, por rinë të atë ishte e martuar, atë me ishim afrën edhe. Edhe këtë kemi patur një palat më poshtë e kom patur unë, këtë e kom patur afër. Edhe ishin familje shumë e të mërqme ata. Edhe kam qënë hetusi që kishtë mua betë kynë atë kohë, kam qënë tre, unë i di dhe me jemë ata hetusi që kam qënë atë kohë në librashtë. Më dëgjo, kam... po qëfar muaj bëjë fjallë në të dyshin? Në mars bëjë fjallë, po dy ditë kishtë e ju që kishtë rëmbyrë qupën. Me 100% e kam bajtur në hotel të minirës të punëtorëve në atë kohë. Valentina, besoj e kujtove dëshmin. Po. Të kujtohet. Ka që viti 2019 shkurt më zgaboj. Këtu kemi qënë në këtë studio, kur zonja na tregoi që pikrisht rreth datave 15 mars të vitit 1992, një person nga Librazhdi që në atë kohë i bie të qenë 20-22 vjeç, kishte rëmbyer një vajzë 6 vjeçare nga Tirana dhe kishte mbajtur një natë në një hotel të Librazhdit dhe më pas e kishte çuar në Greqi ku dyshohet se e ka dhënë përbirësim. Dhe e dhash enkas të dëshmi sepse përkon me dëshmitaren që ne kemi fizikisht në studio. E dashur zonjë, atëre e vazhdojmë bashkë dëshmin, të përgojnë djerë së ndërpreva, por duam t'i lidhim të gjitha këto ngjarje, këto dëshmi, këto histori, për të mësuar të vërtetën dhe për ta zbuluar se çfarë ndodhi pikërisht me Juliana Hoxhën. Pra, pas shkurtit ju kujtohet që keni qenë në Greqi, por nuk i mbani mend datat fiks, marsin se kur ndodhi ajo vdekje data që ju keni qenë prezente. Data fiks nuk i dhëmë ke varejzat e serasit, për mu. E qartë, mund të verifikohet në përmjet... datës së vdekjes së atij personi. Po. E qartë, keni të drejtë dhe ky mund të bëhet si verifikim. Ndërkohë ju mësuat aty nga disa shtetas grek që ndodhesh një vajzë 6 vjeçare shqiptare. Po. Ma tregoni, ju lutem, sepse jemi duke u dëgjuar.
I them i afrojmë gocës, ajo pronarja që rria unë më thotë që është shqiptare, i afrojmë gocës dhe i them, e puthja në faqet, më kujtoj gocën time që shalën të voglën Shqipëri ke mami ime, e them që si e ke emrin, Juli, për nga je nga Tirana, po pëse ke artu ti, më pruni Gjagji Fredi, tha më tha Gjagji Fredi më strego që jam Gjagji, po unë jam Gjagji. Si të ta përshtypjen, kur të tha që mësoli Gjagji Fredi, ti jetë përshtypjen se ajo e njifte, të person me emri Fredi e kishte një të afër. Nuk e njifte personin, ajo mushi syt me lotë kërkon dhe të lëviste nga vandi. Momentalisht del kjo sula dhe mbërtet me i të madhe. Si që kanë ato të ciganet greke, moj thët, qa do që i pletë të misë ti thët? Parë si thash gjatë, tjeshe pyta emrin. E ka Melina, tha, nuk e ka tha ashtu si të tota, e ka Melina emrin. Pra, i këshin vendosur emrin Melina? Melina. Po? Në Greqi quhet me emrin Melina. Në Shqip Juli ish kurt më tha goca. Dhe merë gocën dhe për dore dhe e heq. Nese unë vyllë kjo histori dhe unë rrija me fjallë kur më përpara. Por, të ndalemi pak, po, pa vazhduar me detajet të tjera. Ju më thatë se familja që jetonte në Greqi, që kishte marrë këtë vajzë shqiptare, po, ishin cigan. Po. Po vajza vet? Vajza nuk që ishin cigane. Po. Vajza që pati pika tuk e faqet, si pika loshkë. E ka pasur vajza, Juliana? Pika loshe, disa pika. Pika loshe, të molzat. Të molzat, po? Flokët i pati, jo ka që të preme si qoni, pati qik më të gjatë, ka këshu i ka... Më të gjata se fotoja që ti ke në dorë, që po e shikon. Po? Ja këshim bërë si pizza, këshu gësheta. Po? Dhe pati edhe rinde si e ndrojtur, një fëmi i ndrojtur ku është në vënd të ujë, mere me mandë që se si ashtoj. Edhe... Po, nësë është rëmbyer, ka pësuar një trauma i fëmi. Po, ishe në traume si për fëmija. Ishe se edhe ndoshta ka bërë shqyqy që po i pristja Shqipun, ndoshta nuk e di. Se ma hoqë nga duhet direkt. E dashur, direkt. Momenti që ti fole, se pak minuta ke folur, se më po, pas pak ka ardhur kjo shtetase greke e cilat ka bërtitur dhe nuk t'ka lejuar të kesh më komunikim me vajzën. Nga theksi, nga e folura, vajza, Nuk se vajza ishte lindur dhe rritur në Tiran. Po, e kështë zonë, theksi kështë Tiran, se nuk është zonë, zonën e Elbasanin dhe njofë. Dhe zonën e Pogradisë janë vetë. E qartë. Ndërko, ti komunikove pikërisht me zonjën që e riste ta, edhe e mbante atë fëmijë. Nuk kishe shumë që e kishe marrë, edhe rreth javë, dy javë i muaj. Po çfarë ju tha? Si e kishte marrë? Si kishte mbritur ky fëmijë? A ju nuk të zbuloje ti detaje? Nuk tregoj gjë fare, thjesht e dha një të bërtitur dhe troi që fëmijë nga krau, edhe i thriste me lina. Unë i thira për kuriozitet, sa u largu 3 metra larg në fjalqyrin ke shtëpia ti dhe i thira, "Juli, e prap kreu kokën ajo, e prap e troqi." Dhe i them asaj grekes që rria unë. Po, se besoj banorët e zonës në atë fshat, e dini që kishte mbërritur një po, fëmijë nga Shqipëria po, dhe jetonte në atë familje. Çfarë flitesh aty në fshat? Nësi kishte mbërritur këtë fëmijë? Pikërisht në atë sajt, më tha që e kishte blerë. E kishte blerë. Po se sa është mimi nuk e di. Pra, zonjë ju takuat aty banorët dhe ata ju treguan. Po, treguan punata. Si kishte mbërritur? Nuk e di, nuk e zgjatën shumë, se ishin kishin aldhëdekje se kishte vdekur i çuni i ri. E qartë, pra dyshohet që ishte rrëmbyer. Ishte rrëmbyer dhe ishte blerë. Dhe ishte blerë nga këta shtetas grek. Shqiptar. Ndërkohë që vajza aty të përmendi një emër, Fredi nga Librazhdi. Fredi nga Librazhdi. Ishte ky person që i kishte sjell vajzën në Greqi. E kishte majtur në Librazh, nuk e di. Gjagji Fredi nga Librazhdi më tha, thuj tha që un jam babi. Po. Edhe i kishte sjell në Greqi, un dua të shkoj ke babi, ke babi thoshte dhe ke mami. Ka që ta gota, asë një tjetër. Kurse, ato po, greket nuk fisin që fare. Dhe pyta dhe ato gotë, grunë që rria unë i thashë, ku e morë të gotën, ajo e blevi se ka dy quna ta dhe s'kishe gotë, ta. Dhe, sa lek nuk e di, ta. Në qmimin nuk di dhe njëri qmimin. E qartë, ka që mësuat, asgjë më shumë tjetër. Ka që. Dhe mas kaq kove, unë kam qenë jashtë e larguar. Po, prap, se ju keni jetuar jashtë Shqipëris, po. Po, edhe këthem, prap, shofë, se unë të kam dikë gjithmonë në emisionin pa gjurëmë, emisionin dhe Shqipërin në kanalin një YouTube gjitha. Të falenderoj. Dhe, kur shofë që prap, o, thashë, po, puna ju asaj gocës si u ba, thashë, unë nga që i kam dikë. Historia e Juliana Hoxhës, po. Po, edhe ju shkrujta juve, pasaj, jo, në fitin një shkrujta vlajt po, tem. Po, që lidhëm komunikimin, po, por më lejon në këto momente... I shkrujta vlajt tem që kam Greqi. I po, thashë, asaj greke se vlajt tem që
Po pa arritur, të lutem, pa arritur, sepse ti na ke sjell një foto dhe unë ta bëj publike imazhin e asaj foto, por ta parë edhe nëna, por përpara se të arrinte fotoja, se si arritet i ta zbuloje foton dhe imazhin e asaj vajze shqiptare që u rrëmbye në vitin 1992 dhe përfundoi në shtetin grek në një fshat në Selanik, që dyshojmë se mund të jetë Juliana Hoxha, dashurmiq, por ende nuk jemi të sigurt. Ndoshta zonja Valentina mund të bëjë ndonjë pyetje. Ke ndonjë pyetje për t'i bërë zonja Valentina dëshmitares? Zonjë, juve vetë keni folur me Julianën? Për 2 minuta maksimumi, 2 sekonda nuk më la më. Kam folur. Nuk ta la. Për këto 2 minuta juve, në më thënë, në basë fotografisë, dhe mund... Në më thënë... Kanë gjashmëri. Kanë gjashmëri? Po, po, 100% gjashmëria... Sepse ajo, sepse ajo, kudo që i kam bërë shu edhe kam pyetu, në më thënë që qëfar karakteristike kishe në fytyrë, ajo në rantë vetëllës ka partën të qara. Sidomos në njërën vetë nuk e mbaj më të mirë, atë anën e majtë atë djetën, ka patur 2 të qara në vetëll. Të theksuara. Të theksuara. 2 të qara në një vetëll, o të majtën, o të djetën. Po, në njërën e ka njërën, po në njërën nuk e mbaj më të mirë, me thënë të drejtë, i ka 2 të qara që i ka shumë të theksuara. Një sekundë. Po, zonjë. Më duket se e ka pas këtu, më duket. Në kraun që a i bi kraun e djatë, dhe e të majtë më duket. Ajo që përputhet me historinë e Julianës, të pak se në dëshmi që dëgjuam tashmë nga të ju, është që ajo ka pasur disa pikla, quka e thëndryshe, në pjesën e molzave, kurse flokët në nga thot që i ka pasur me onde dhe të shkurtra. Ndërkot, momenti që ti e ke takuar këtë vajzë, që ne dyshojmë që mund t'jetë Juliana, por ende se jemi të sigurt, ti nga të rëgonë si ka patur më të gjata flokët se fotoja që ti ke në duar dhe përshko në këto momente. Dhe jo, i ka më të gjata. Dhe i ka patur të kapura bishtaleca. Po. Ndërkot, sa i gjatë ishte, nëse të kujtojnë në një detaj, në asaj kohë për të bërë krasimin me Julianën. Më falë, zëmi, në qëfë se të kujtojët, ndimon shumë edhe kjo. Dhe qëfë se të kujtojë që qëfar ropash kështë e veshur, se unë e mbajmën dhe esot e kësaj dite, që me qëfar ropash ka dalë Juliana nga dera. Por, kjo nuk është një detaj që ne mund... Jo, nuk ishi në robet e shpis, ato ishi e kështë mishme robet që gjithë në ato atje. Si cigane, ishte veshur si cigane. Si cigane. Ishte birsuar në një familje cigane. Ndërko, pas disa vitesh, të ngeli në mëndje kjo histori dhe kur erdhe në Shqipëri, gjithje e kujtoj që një vajzë shqiptare e vogël ishte rëmbyer, kështë përfunduar në të fshatës e Lanikut, dhe ti pas shumë vitesh u interesove. U interesove dhe zbulove se qëfar kështë ndodhur me fatin e kësaj vajzë shqiptare që gjithje në dyshojmë se mund tjetë Juliana. Më të rëgoni, qëfar zbuluat më shumë për këtë vajzë që thëritesh me emin Melina? Po, Melina. Pra, ajo familje që e rriti i vendosi emrin Melina. I ka ndryshuar emrin. I ka ndryshuar emrin. Unë, në ndërmjet vllajit tem që kam në Selanikë, vllajim ka qenë pak izoluar, nuk du më të bëj detaje për vllajin tem shumë. Nuk na intereson, po? Edhe, kur vllajim hap Facebook me i fjalla që lidhet, fillojnë lidhet Majko, Maqi, Melina tjetër, me fjallë fillunga në greket ke... Dhe mu më njifqin dhe e këshin pyet vllajin tem, po Ludi, thasir, oke, s'ka gjithë se s'njef njeri me emër Ludi. Po? Po Ludi, tha. Është emri që mbajë ti në Greqi. Do t'jeshe kujdeshme, se mos të nëzirë dhe ti nga vetja jote dhe identifikohesh. Po, se ne imi të kujdeshëm. Vla imi e profilin tem, dhe ato mbin gjithë ato... Dhe ti arrite në përmjet tyre grekve të gjithë profilin e vajzës. Kam fol me një shqiptare, pasaj i kam të thënë që pyte që ka të mirë se unë s'po dhja më gjuhën greke, më themi atë që është... E kisha arruar, e kuptoj. Edhe tema ti se ishin dhe dy bashkë me pronarin, me ishë pronarin që nga qënë në shpita titë. I them që filanka si u bë, ku ndodhet, a martu sa ka fëmijë, tha... Po, pra Melina, flasim për Melinën, vajzën shqiptare që ju vendosë emri Melina, normalisht pas shumë vitesh ajo është rritur dhe ishte martuar dhe ishte bërë nën. Êshtë nën, më thanë se ka atë dy fëmija, tre nuk e po... Dhe në cëfar zone jeton? Po në drama. Po në drama, po në këtë fshatë. Aty ku u rritë. Po. Pra, nëse ne u dhëtojmë, kur them ne, në këto momente unë i bëthire dhe shqiptarve, në Greqi ka plot shqiptare emigrantë, që prej viteve në 10-91 shqiptarët kanë emigruar në të shtetë dhe sot që flasim ka shumë shqiptarë që jetojnë. Dhe emigrojnë. Dhe vazhdojnë të emigrojnë. Dhe kush mund të dikte histori dhe mund të ndihmoj më shumë me informacione pasi dëshmitarja është shkëputur nga i vënd dhe se shkon më u dhëtonë. Ne i gjejmë, zonjë.
Ju keni informacion sa e vazhdon të jetoj ende me familjen e saj po në fshatin Drama të Selanikut. Normal që mund ta gjeni. Dhe nëse mund ta t'i shkruani edhe ke Facebooku që dha ata sa të rrjetit social. Ne nuk do ta bëjmë publike adresën e Facebookut, se ndoshta teleshikuesit që na shkojnë në këtë moment mund të hyjnë me vrap në Facebook dhe mund ndoshta për të na ndihmuar dhe ne bëjmë hapa mbrapa dhe nuk na ndihmojnë, nuk do ta bëjmë publike, të lutem, nuk do ma bësh publike Facebookun. E kësaj vajze shqiptare që mban emrin Melina sot në Greqi, ajo ka një emër në Facebook me shkronja greke dhe normalisht nuk do ta bëjmë publike, por ajo që është e rëndësishme është që ti na ke sjell edhe foton. Po. Foton e saj dhe unë do ta bëj publike për ta parë nëna. Normalisht nëse ajo është vërtet Juliana Hoxha, është vështirë ta njohësh Valentina. Sigurisht se kanë kaluar, se kanë kaluar 30 vite, por ne do kthehemi nga monitori në këtë momente. Regjia do t'i heqë këto foto dhe kjo është vajza që dyshohet. Deta, nuk mund të them, si që tham, kanë kaluar 30 vite, ajo është, sot është nën me fëmi. I bje tjetë 36 vjeç. 36-37 fare. Po. Kështu që, këto gjëra mund të zbulojnë vetëm me anën e ADN-s. E ADN-s, është e vërtet, është e pa mundur të bëjt identifikimi. Por, ne kemi bërë një foto krahasuese, dhe prap, edhe pse kemi bërë një foto krahasuese, është e pamundur që të kuptohet është Juliana. Kemi foton e Julianës kur ka qenë 6 vjeçë në vitin 1992 dhe vajza që dyshohet që mund të jetë Juliana sot 36 për 37 vjeç, një foto e shkrepur në fillim të vitit 2022. E dashu Valentina, unë nxora këtë imazh për të thënë që kjo është vajza që dyshohet që mund të jetë Juliana. Në syt ngjason. Ngjan. Edhe nga unda. Ngjan, ngjan shumë. Edhe nga unda. Por ajo që edhe në fytyrën që është, nuk është e stërgjatur, po është fytyrë rrumbullake. Ngjason. E si flokët ndryshojnë nga momenti në moment, sepse aty ka qenë 6 vjeçë. Patjetër. Ka qenë 6 vjeçë. Këtu është sot 36-37 vjeçë, po themi kanë kaluar 30 vjet. Po në syt është edhe fytyra e rrumbullakët e saj, edhe kjo pjesa e buzëve këtu, pjesa e buzëve, për të tjerat pastaj, po vetëm një analizë ADN-e bën verifikimin. Po dhe ajo është vetëm analiza e ADN-s e bën atë. Ne jemi gati që të udhëtojmë drejt shtetit grek së bashku dhe me ju. Po patjetër. Për ta bërë këtë verifikim deri në fund. Unë uroj që atë jetë Juliana, të jetë vajza juaj. Por vetëm përgjigje ADN-s duhet ta përfundimtarja. Po ajo është që i vë, si që të vë një fjallë, i vë vullëm për të gjitha. Ti i kujton gjitha detajet dhe informacionet që janë bërë në për televizionet të tjera. I kujtoj, sepse janë gjëra që duhen kujtuar. Që duhen bajtur mend, nuk u gjet asë një gjë në atë kohë, jo se ne pretendojmë se e kemi gjetur, por ne në përmjet një analizë ADN-e bëjmë verifikimi përfundimtar, që vajza që shikojmë në këtë foto është Juliana Hoxha, apo kemi të bëjmë me një tjetër histori shqiptare, me një tjetër fëmijë të rëndyer. Sepse ka shumë, nuk është vajza ime vetëm që është ashtu. Ka mirë e mirë, është një fëmijë që kanë ikur. Vetëm pas pak, unë do t'jap një reportazh për fëmijët e humbur në Shqipëri, duke ditur që sot folëm për Julianën, desha të prekja edhe pak fëmijët e tjerë të humbur. Por nuk e di nëse ke ndonjë pyetje të fundit, pasi më duhet ta përcjell dëshmitaren dhe ta falenderoj. Apo ndoshta pas kujtave ke qejf të flasësh më nga afër. Po, mbas kujtave. Mbas kujtave, do flasësh dhe do ta kesh këtë mundësi. E dashur, unë të falenderoj që ti pranove ftesën e emisionit Pa Gjurm, të vije fizikisht në studion ton, të jepje këtë dëshmi, një dëshmi vërtet tronditëse. Të falenderoj sinqerisht nga zemra dhe ne do bëjmë të pamundrën ta verifikojmë deri në fund dhe të lutemi që të jetë Juliana Hoxha. Të falenderoj. Kënaqësi është e imja. Falenderoj dhe juve. Besoj që na u ndesni drejt jeshile, duhet bëjmë verifikime, të jemi të sakt për ato që themi dhe ato që do bëjmë, të arrijmë te kjo vajzë me shpresën për të bërë analizën ADN-s dhe ajo e verifikon nëse është Juliana apo jo. Dhe ndërkohë zonja Valentina po shkojmë drejt fundit, por mundua ta ripërsëris dhe njëherë pasaportën e Juliana Hoxhës,
Regjia të më ndihmoi me pasaportën ose fotot e Juliana Hoxhës. Juliana Hoxha dashumiq ka qenë vetëm 6 vjeç kur u rrëmbye në datën 12 mars, mëngjesin e 12 marsit të vitit 1992, këtu në kryeqytet në Tiranë, dyshohet se u rrëmbye nga një makinë tip Benz, ngjyrë kuqe nga disa persona, por brenda kësaj makine u identifikua se ishte edhe një zonjë e cila ka dalë nga makina dhe ka marrë Julianën dhe ka futur me forcë në makinë. Vajza kishte dalë mëngjesin e 12 marsit për të blerë dy tullumbace, tullumbace të cilat u gjetën pikërisht në oborrin e pallatit ku ajo jetonte. Jeni duke parë foton e saj, normalisht kanë kaluar shumë vite, janë 30 vite që kanë kaluar, nëse Juliana është shëndoshe mirë, sot i bie 36 vjeç dhe padyshim që imazhi i saj ka ndryshuar. Ndërkohë ditën e sotme ne dhamë një dëshmi shumë të rëndësishme, një zonjë e cila na telefonoi dhe pranoi të vinte fizikisht në studion e emisionit pa gjurmë, ajo na tregon se Juliana jeton në shtetin grek dhe ka takuar vetë kjo zonjë në 92-shin. Pikërisht në një fshat, të Selanikut, një vajzë 6 vjeçare që ishte rrëmbyer nga një person me emrin Fredi nga Librazhdi. Në ditën e sotme dhamë dhe një foto, të më ndihmoi regjia, foton e asaj vajze me emrin Melina, kështu thëritet në shtetin grek, që u rrëmbye vitin 1992 dhe u shit në një familje greke, një familje cigane, të cilët e kishin bler vajzën. Dyshohet se mund të jetë Juliana Hoxha që ne kërkojmë, por në ditët në vijim ne do bëjmë të pamundrën për të shkuar në adresën ku jeton kjo vajzë që sot është e martuar dhe është bërë nën, për të folur nga afër, për të bërë një analizë ADN-e dhe për të bërë verifikimi. E dashur Valentina, dua ta mbyll emisionin me një mesazh. Nëse nuk mundesh. Bien rrës. Jam unë nëna jote që po të flasë. Dhe qofse ke kryuar familjen tënë dhe qofse lundu me fmitë të me burin tënë. Po këthe dhe njërë koku mrapa të shikotës. Lotët e në nësë tënë. Të veshtë e vari babaj tënë të veshtë një të flule sepse i ku me në me brengë në shpyrtë. Prej u mbes tënë. Të shikos vlajnë tënë që është martuar dhe ka një fëmi. Sa erë qiko fotografin atë e totë është hala ime. Valentina, të lutem, bëhu e fort. Bëhu e fort sepse unë të besoj këtë 30 vite që vuan. E mbyllim emisionin, takohemi nesër, dashumish nesër, mos haroni pa gjumë vjen çdo ditë live, ora 15:30 këtu në Report TV. Bashkë mirupafshim.